Një tjetër roman sjell në duart e lexuesit shkrimtari Bashkim Hoxha. Shtëpia e Verdhë është botimi më i fundit i Hoxhës, që mbrëmjen e së mërkurës u prezentua mes një rrethi miq. Shkrimtari është personaliteti të artit dhe kulturës, por dhe shumë qytetarëve tursak dhe turistësh. Lufta shkrimtare e popullit të Kosovës, por dhe makinacionet e mëtejshme për ta bërë pjesë fitore në UÇK-s, prej vitesh e trazonin ndërgjegjen e autorit Hoxha, por dhe atë të gazetarit profesionist. Ky roman, ku Shtëpia e Verdhë është argumenti për të trajtuar një problem që është bashkohor sot, i fake news-eve dhe i deformimit të realiteteve dhe i përdorimit të propagandës si mjet lufte. Nga historia e Shtëpisë Verdhë, unë kam marrë vetëm atë të vërtetën, akuzave të rreme që janë bërë, si kjo është pjesë e realitetit në roman. Pasi personazhin unë i kam trilluar, janë personazhe letrare që mbartin mesazhe të gjithanshme. E ndërsa ndër vite janë botuar libra dhe romane me tematikë Shtëpinë e Verdhë, madje është tentuar të bëhen dhe filma nga emra të njohur të kinematografisë botërore për shqiptarët brenda dhe jashtë kufive am. Kjo mbetet një çështje që mbart në vetvete dezinformimin. Është një libër që kam vetvete patjetër aftësinë krijuese të shkrimtarit, por dhe një ndërthurje jashtëzakonisht të komplikuar për një ngjarje e cila nuk ka qenë izoluar, ka qenë një ngjarje ndërkombëtare. Para një ngjarje politike dhe e veshur pikërisht me atë art që kur përdoret për të mirë ka shumë vlerë për shoqërinë, por kur përdoret për të keq sjell përshtjellim, sjell dezinformim. I konceptuar si një event ku promovohet një libër, takimi letrar në shëditore në Buzdetit, ngërthente në vetvete ekspoziton fotografike të Gzim Domit me tematik eksodin e popullit të Kosovës, si dhe ekspoziton kolektive të tre autorve nga Mitrovica dhe disa artistëve tursak. Pikturat e artistëve nga Kosova ishin përzgjedhur pikërisht për të risjellë dhe një herë në vëmendje terrorin serb mbi popullsinë shqiptare. Ne si artista kemi përzgjedhur shumicën e veprave pikturale, cilat faktikisht tregojnë okupatorin sërb, tregojnë mënyrën se si e kanë trajtu vendin, se si kanë djekë shtëpi, se si kanë bë masakra, janë gjitha këto veprat të cilat lidhen me terrorin sërb.